Ndërko, po ashtu unë e thashë, këtë kote fundit je pozicionuar më shumë tek pjesa e muzikës qytetare, populore. Pse kjo zgjedhje? Kam zgjedhur të pjesë pasi e shoh tani kart momenti që audienca ime është nga mosha 35 e lartë, si më thënë ideja, dhe normalisht mundohem të bëj atë çfarë do kjo grup moshe, si më thënë. Nuk jam tek ato trendit e klubet e këto, sepse nuk bëj dot gjë. Po si nuk bën dot më bën. Po nuk shko, koti tani nuk më shkon me ti, do si torollake, doli të s'ka lidhje. Po, shiko, si ti e thua këtë. Dikur kam bërë unë në fakt, ë, pikërisht pra. Shakira, kështu po ka pas kohën e vet. Ke bërë, ke bërë se ke pas klipin me Shpat Kasapin, ke pas Rozizën ka qenë i pari Rozizën, po. Kështu që vite. Po ku diun, ndoshta është kjo pjesa e them, edhe gjithmonë them tani dal përfundimin që ndoshta shkolla na ka bër pak më dozdo kur bën një shkollë klasike. Është pak më vështirë të mund të... Duke si kur pozicionohesh... E, pretendojnë që më falë, se unë jam profesor, nisë më falë, se unë këshu, se unë këshu, e ke përse fillon me të komplekse, dashur pa dashur, edhe... Për të se ti në natyrën të ndë në jetën e përdiqme, në tavolin, ti e një natyrë shumë e qeshur, shumë ekstroverte, pa komplekse, këshu që populore, po. Po, pa tjetër, pa tjetër. Që... Pse në skenë Po, është vërtet shumë komplekse. Komplekse gjithmonë që se unë jam profesionist, unë nuk jam si kështu, nuk jam kështu. Po, ku di unë është edhe me nëse prap nuk është sa them se domethënë sot nuk e shikoj veten keq, sigurisht do të isha më lart, por them, ndonjëherë është më mirë të kesh, domethënë të kesh akoma shkallë për gjithë sa ti kesh ngjitur të rish në vend. Më kupton se ti zbresesh. Nuk e di, pretendoj që ndoshta do vi dhe momenti. Po, momenti jo. Po e ndjej, po do, ja, po të vi ashtu si duhet të mund mi.